Është prezantuar libri Pluhu Nesje mendimtarit Burhaneddin File. Para pak ditëve në kullën e jetimit në Preval me të ftuar nga të gjitha trojet shqiptare, intelektual, student dhe institucionet të ndryshme, u promovua libri me poezi Pluhu Nesje me autor Burhaneddin File, mendimtar islam dhe ish këshilltari presidentit të Shqipërisë për vendet islame në vitet 1992-1996. Mendimtari bashkohor Burhaneddin File, i cili tashmë jeton në Shëba, por i lindur në Koplik të Shkodrës, i cili rrjedh nga një familje adhetare dhe fetare, i cili qysh në rinin në vitin 1976 nga regjimi ateist komunist, u aratis duke notuar në liçenin e Shkodrës dhe për jetime të burgut në Malin e Zi, u shpërngul nga Italia në Amerikë dhe më vonë vazhdoi studimet në Egjipt, ndërsa aktualisht jeton në Amerikë. Libri me poezi të mendimtarit islam e poetit Burhan File vizaton mjeshtrin me penën e tij artistike dhe me dialekt gegnisht, një mozaik poetik ku gërshëtohen në mënyrë harmonike disa tematika të ndryshme. Në kumtesën rreth librit shpalosën ndër të tjera edhe doktor Milazim Krasniqi dhe Enis Rama, ku vlerësuan dhe çmuan lart botimin, që si nga përmbajtja ashtu edhe nga ana strukturimit të vargjeve që fton ta lexosh. Poezitë arritura për nga kundërvështrimi artistik, filozofik, realist e teologjik. Një libër ku çdo vlerë njerëzore është portretizuar aq thjesht e aq natyrshëm, u shpreh ndër të tjera referuesit. Burhani Plajin është sigurisht njëri nga shembujt e mirë të moralit, sinqerisht më i thonë në zërësht e shqiptarët, të në shqiptarët në gjithë konsenzus për të një njeri, dërsa për te është një konsenzus i plot që është një vllaj dashur, një njeri i mirë, një njeri i devotshëm. Dhe me siguri që këto vlera njerëzore që ai ka, i ka të transponuar edhe në veprën në cilën po e promovojmë sot. Për i lexova disa poezi për kurreshtje, shpejt, por nuk po interesoj, por vetëm po krijoj një ndërlidhje të traditës poetike shqiptare. Ju si se dini në shekullin 17-18, në letërsi shqiptare ka ekzistuar ajo që quhet letërsia al-Hamiado, letërsia shqipe me alfabet arab, të cilën e kanë shkruar muslimanët, dhe ka qenë një letërsi shumë dinamike në këtë shekuj, e cila në periudha të mëvonshme është injoru, është harru, është anashkalu, gjatë që ndodhë edhe më tutje, por disa nga vlerat e saj janë vlera vërtet kulminante të poezisë, dhe alfabeti nuk paraqet kufizime lidhur me një vepër. Ka vepra që janë shkruar në alfabet cirilik, por në sërë gjuhë shqipe i përket gjuhë shqipe. Atër ku një hoqë arin që me sil shem nga jeta e përdishme për atë që flet, e konsideroj se e ka kuptu drejta që po thëtë. E kur të kush arin edhe më nalë se kaqë, në poezi me shpreja atë që e din, u mene që është në ende dëshmi me lartë e kuptimit të asaj që e transmiton dhe përse të këtë tjere. Dhe e që më ka po përshtype të hoqë, krasa dhe që ka dalë pej standardeve të zakonshme të një hoqë, të kësoj kohen, nga se në kaluarën e dim shumë hoqëllarë që ka qenë dhe të poetë, dhe trashëgimin e tyne që e kanë marë intelektuale, e kanë shprejnë format nëshme, në poezi, në kritik, në letërsi edhe në format të tjera. Aja që më ka po përshtype dhe që e kom përmen të ndëruar për neshëm në këtë liber, është ajo që e sot neve si musliman në mungën shumë. Do të thotë qasja e gjithë anëshme ndaj fesë tonë. Jo kufizimi në dimenzion të caktuar. Te kalimi ati dimenzionit të adhurimit, ritual, kufizuar në agjerim i badet caktuar, nuk e përshri kështu pastaj gjitha problemet e jetës. Po që ka arrit, Zotë Jeru dhe shpërblev dhe apërnëm këtë vepër, që përmes poezis dhe përmes kuptimit të fesë ti me inkuadru edhe ndjenin fetare. Një poezi që pasqyron atë dhe dashurin dhe malin për vendlindjen është poezia Shkodër Loce, në të cilën poeti efton lexuesin me imagjinatën e tij letrare ta shijoj bukurin e natyrës shkodrane. Poeti vlerëson rolin drejtues të Shkodrës dhe banorëve të saj në historinë e Shqipërisë me kulturën e saj, duke krahasuar Shkodrën me Stambollin e Ballkanit. Përveç saj, autori këti libri kushton një rëndësi të veçantë të rolit dhe shembullit të një udhëheqës si burëror në shkallën botërore, pikërisht presidentit të Turqisë Recep Tayyip Erdogan, duke u kushtuar atij një poezi titulluar Një Minutë. Recep Tayyip Erdogan, në mbyllën të kësaj veprimtarie promovuese të librit me poezin Pluhu Nesje, autori Burhan File para të pranishmeve mes të tjera shta:
Kjo që jemi sonte manifeston një shprehje të mrekullueshme që ne natyrshëm duhet ta përcjellim për herë. Falenderoj lidhjen e hoxhallarëve nga Amerika që ndërmori këtë hap dhe të gjithë ata që punuan me orë të zgjatura për të realizuar një libër të tillë që quhet Pluhur Nesje. Duhet të përpiqemi ta duam veten dhe Pluhur Nesje. Qëllimi im dhe njëri bashkëto nuk është për të marrë në një problem, asë për qitë men, por është për të pashku qëllimet tona, njëtet tona, vepra tona, përstjeshet tona, doat tona për hirë Allah me shumë. Tu kam Ahmet Ramin, i thëm Ahmet me emën, se të shqirin tonë, më të dharë, më shumë tonë. Dhe për para, rëshat me gjithin, imi taku në 82-shin, në nërë të tunelë nga Amerika, shkohën në Kajro. Edhe nga imë të rënavën, në ti. Dhe ishën tri që sta dhe më zdamë e fenia, ka në 10-10 më dhe të mësmejnë. Edhe nga Amerika, me ima dhe bismani në rame të pasin, që të kemi një gjuhë. Të imi këti, Kerim Haqia, që ato që kanë i punë Kajro e kanë njohë mirë. Dhe ishte festa 28 nanorit, dhe shku me imam, që bëjmë zjarët në vizita të i vlau, që ishte shokë shkollët me drejtë, dhe të kurë fakultet në zemë. Dhe mirë e mërën, kur atë i gjithëm 33. Ekzistojnë disa jete dhe hadithe të pejgamberit a.s. të cilat bëjnë të qartë se si jemi krijuar dhe si jemi zhvilluar, mirë po ne duhet ta dim atë që jemi aq të mrekullueshëm, nëse jemi në dritën e Allahu Gjeleshaneu, po nëse jemi të larguar prej asaj drite, nuk jemi asgjë më tepër se sa një grusht dhe që endët poshtë e lartë.